Një prej personave më të kërkuar në vendin tonë, Durim Bami, i cili u arrestuar në qershor në Dubai, tashmë është lënë i lirë. Vendimi është marrë nga gjykata e Dubait, por për arsyet e mos ekstradimit. Do të na njohë tani gazetaria jonë Doriana Beza. Doriana, të përshëndes, pse tani ky vendim për Durim Bamin, një personazh i vënë në akuzë për disa vepra penale, nga sigurimi i kushteve për vrasje drejt e grupi strukturuar kriminal dhe kultivim droge. Përshëndetje Monika, Durim Bami, mbi të cilin rëndojnë 4 akuzat rënda të ngritura nga SPAK dhe me një urdhër aresti nga gjykata, u arrestua gati 2 muaj më përpara në Emiratet e Bashkuara dhe konkretisht në Dubai, ku ka qëndruar në paraburgim rreth 40 ditë dhe më pas është zhvilluar një seancë në gjykatën e Dubait, ashtu siç është edhe procedura ligjore në atë vend, ku më pas ai është liruar duke u lënë në një mas më të lehtë sigurie atë të mbikëqyrjes policore, ku Durim Bami do të vizitohet periodikisht nga autoritetet e Dubai deri në një moment ku të zhvillohet një seancë gjyqësore që do të vendos ekstradimin apo jo të tij drejt Shqipërisë. Ndërkohë që gjatë kësaj periudhe Ministria e Drejtësisë Shqiptare ka përpiluar një dosje të hollësishme ku harton dhe tregon me imtësi faktet dhe provat të nxjera nga komunikime Sky ECS që të dëshmoj në lidhje me 4 veprat penale për të cilat është shpallur në kërkim Durim Bami dhe kërkohet ekstradimi i tij drejt Shqipërisë. E para është sigurimi kushteve për vrasjen e Arbendokës në Lezhë, në një komunikim që ai ka pasur me Endri Doklin dhe me personat të tjerë që përbëjnë një grup të strukturuar kriminal. Durim Bami ka marrë përsipër që të siguron të kushtet për vrasjen e lezhianit. Nga ana tjetër kemi sigurimin e kushteve dhe në rolin e organizatorit të Durim Bamit për vrasjen e Tori Gjexhukës dhe Erigers Mihasit. Nga ana tjetër, në bashkëpunim me oficerin e forcave Renea Altin Morina, shohim Durim Bamin që të konsumoj veprën penale të kultivimit të lëndve narkotike. Për gjitha këto, në një dosje voluminose është përcjell në autoritetet e Emirateve dhe procesi ekstradimit vijon për të shpresuar për një dritë jeshile që i shumë kërkuarit të vi për para drejtësisë shqiptare.